Mirëmëngjes dhe mirë se vini shikues të nderuar, jemi së bashku drejt për së drejti në ekranin e Report Televizion në emisionin Shtypi i ditës dhe ju edhe për këtë ditë të diel ku data shënon 14 prill 2019. Do jemi fillimisht me titujt kryesor të gazetave dhe më pas së bashku në hapësirën e telefonatave për të diskutuar protestën e opozitës dhe atë çfarë mbeti nga 4 orët e ditës së dieshme fillimisht para kryeministrisë dhe më pas tek parlamenti, por fillimisht do të ndalemi tek gazetat. Si çdo ditë tjetër, e para që hap shtypin e ditës në Report Televizion është shqiptarja.com që për ditën e sotme mban këtë krye artikull. Protesta e 9, opozita 4 orë dhunë ndaj policisë dhe sulm parlamentit. Krerët e opozitës shkelin vijën e kuqe të SBA-BE, udhëhoqën sërish mbrëm protestuesit në sulmet e dhunshme para kryeministrisë dhe para parlamentit. Është ky titulli kryesor, ndërsa më tej keni mundësi të lexoni bilanci i dhunës 5 policë të plagosur nga protestuesit. Lulzim Basha, pavarësisht shiut, mbajtën pra protestën më të madhe. Rama, proteste turpshme për PD LSI, humbës të pashërueshëm. Ministri Leshaj, plagosja policëve një turp, autorët do të mbajnë përgjegjësi nga faqja 2 deri në faqen 4, gjeni gjithçka çfarë ka ndodhur ditën e djeshme. Ndër shkrimet e tjera keni mundësi të lexoni universitetet. Kërkesat e studentëve, Ministria e Arsimit pezullon në rektorin Mënyrë Koni. Besa Shahini ka kërkuar nga Meta shkarkimin e kreut të universitetit pasi nuk ka reaguar për të zgjidhur problemet në faqen 5 vjen shkrimi. Privilegjet diplomatike nga shoferët tek sekretarët ja punonjësit me pasaporta shërbimi nga Adriatik Doçi në faqen 6 të lexoni këtë shkrim, ndërsa më poshtë do të lexoni grabitja në Rinas, autopsia, Admir Murataj u vra me një plumb në ball, nuk gjendet prella. Nuk gjendet plumbi nga i cili mbeti i vrar, Murataj i dyshuar edhe për 2 grabitje në Kosovë. Në faqen 7 keni mundësi ta lexoni shkrimin. Politikat e taksave, barra fiskale në Shqipëri u rrit me 25% për gjatë 5 viteve. Vendi ynë i dyti në rajon për investimet e huaja, pushteti vendor, bashkitë dhe qarqet me barrën më të rëndë të taksave në faqen 8 dhe 9. Panajiri traditor, promovohet kulinaria, hapet panajiri profesional i 11 kompanisë Neranzi në faqen 6. Dhe në faqen 10 dhe 11 keni mundësi të lexoni Andizgjoni, pasioni për skenën që më çoi drejt suksesit në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Dhurata Hamzaj sjell intervistën. Këndi i ekspertit, çfarë duhet të kenë kujdes prindërit për fëmijët e moshës 0 deri në 4 vjeç. Ilsa Kraja, mjek e pediatre, sqaron problematikat e fëmijëve të vegjël, ja sa e rëndësishme janë 1000 ditët e para në faqen 22. Keni mundësi ta lexoni këtë shkrim. Rilindasi, suplementi i përjavshëm kulturor në shqiptarja.com, 20 vjet më pas, 79 ditët e Kukësit, lufta e Kosovës në ditarin e shkrimtarit nga Petrit Palushi. Konferenca e paqes Paris 1919, ja betejë për të imponuar kërkesat e Shqipërisë. Dhe Astrid Lindgren, shpirti dhe madhështia e një shkrimtareje në faqen 13 deri në faqen 21. I lexoni gjitha këto shkrime, ndërsa shkrimi i fundit pra ishte nga Xhaid Bushati. Ishte kjo faqja e parë për ditën mes shqiptarja.com për këtë ditë të diel, për të shkuar tani më tek faqja e parë e gazetës Panorama dhe për të parë titujt kryesor të saj. Vila dhe llogari bankare, zbulohet se si i investoi thasët me para gruaja e Muratajt. Pas grabitjes në Rinas, prokuroria i sekuestron pasuritë dhe llogaritë bankare të afërmve të Admir Muratajt, i vrarë pas përplasjes me policinë gjatë grabitjes së parave në Rinas. Zbardhet roli i Albana Alidhimos, gruas divorcuar të Muratajt, pronare një vile 3 katëshe dhe disa apartamenteve në Tiranë dhe në Sarandë. Vëllezërve të Muratajt u sekuestrohen 9 makina luksoze, troje dhe disa apartamente. Nga faqja 4 deri në faqen 5 gjeni të gjithë titujt pra dhe të gjitha detajet e kësaj ngjarje. Përplasja, ministrja kërkon shkarkimin, rektori Koni duan të glabërojnë pronat e Universitetit të Tiranës. Në faqen 6 dhe 7 vjen përplasja mes Besa Shahini dhe Mënyrë Koni, ndërsa në faqen 10 keni mundësi të lexoni heroin me biçiklet arrestohet 35 vjeçari në Tiranë. Në faqen 10 e lexoni këtë shkrim. Prokuroria falje fëmijëve për vrasjen e gruas, akuza kërkon
30 vite burg në faqen 9, prokuroria jep detajet. 4 orët e protestës së opozitës mes flakëve dhe gazet lotësjellës plagosen 10 qytetarë dhe policë. Opozita proteston para kryeministrisë dhe kuvendit, përplasje me policinë shoqërohen 20 protestues nga faqja 2 deri në faqen 3, ndërsa gjithashtu keni mundësi pra që të shikoni edhe një foto me të cilin shoqërohet ky shkrim i madh i gazetës Panorama për ditën e sotme. Kreu i opozitës Basha flet për kryengritje demokratike, s'do të ketë kompromise tavolinash. Shkrim të cilin keni mundësi ta lexoni në vimësi të kësaj gazete. Vaf në vesh na ishte një herë nga Edmond Tupja në faqen 21, vjen rubrika e përjavshme, opinion në qeverisjen e faktit të kryer nga Lorenz Vangeli dhe edhe një herë për mbulimin diplomatik nga Leonida Mërtiri në faqen 20 të gazetës Panorama, keni mundësi ta gjeni këtë shkrim. Me ka shkrime përfundojmë edhe me faqen e parë të gazetës Panorama dhe gjithçka të përgatitur për ditën e sotme në faqen e parë të saj, për ta lënë tashmë edhe për të shkuar tek e përditshmja tema e cila hapet me krye artikullin Lulzim Basha lë opozitën në rrugëve. Post protesta, kronika e plotë e 4 orëve të protestës së Partisë Demokratike dhe Lëvizjes Socialiste për integrim para kryeministrisë, ku boj dhe dhuna para kuvendit. Kush e dogji makinën tek parlamenti dhe policët e lënduar në faqen 2 dhe 3. Në foto shohim ish-kryeministrin Berisha edhe mbështetës të Partisë Demokratike, të cilët pra mbrohen nga gazi lotësjellës. Dosier dokumenti sekret si e zëvendësoi Ramiz Alia Enverin në faqen 12 dhe 13. Sport, rrëfehet babai i Ronaldos shqiptar, e dua në kombëtare në faqen 18 dhe 19. High-tech, Facebook sërish skandal u kërkon paswordin e emailit përdoruesve në faqen 16 dhe 17 dhe kultur, sukses gjerman i filmit për Shqipërinë, rruga drejt dritës në faqen 20. Armando Subashi i jap planin i dytë 4 vjeçar për Thierin në faqen 4 dhe 5 intervista. Flet kandidati tashmë i rikonfirmuar i Partisë Socialiste për Bashkinë e Thierit. Letërsia moderne, Skënder Sherifi sjell në Shqip poezitë e shkruara në revolucion. Poeti shqiptaro-belg publikon Borderline, një litar udhëtimi dhe reflektimi por në vargje. Lexoni disa prej tyre në faqen 10 dhe 11 gazetës Tema për ditën e sotme. Editoriali i ditës vjen nga Mirobaze dhe mban titullin Përse bën Lulzim Basha sikur po lufton rrugëve të Tiranës, ndërsa më poshtë keni mundësi të lexoni opinionin nga Ylli Pata. Kush është opozita serbe që proteston në sinkron me atë të Bashës dhe Kryemadhit? Disa mendime për sjelljen e medias shqiptare nga Brian Beckman në faqen 9 të gazetës Tema për ditën e sotme. Dhe me këtë shkrim largohemi edhe nga kjo e përditshme për të shkuar tani më tek faqa e parë e një tjetër gazete. Bëhet fjalë për të përditshmen Dita që hapet me krye artikullin Xhiro në bulevard. Përse bën Lulzim Basha sikur po lufton rrugëve të Tiranës. Rënja e protestës, rënja e numrit të pjesëmarrësve, rënja fort drastike e mbështetjes ndërkombëtare, rënja morale të opozitës pas mbushjes së parlamentit nga lista rezervë e Lulzim Bashës kanë rënuar praktikisht projektin që u bazua mbi djegjen e mandateve. Ngjizjen e një proteste popullore në vend u pa qartë se djegja e mandateve prodhoi vetëm paga të reja për 50 deputet. Infoanaliza në faqen 2 dhe 3 të gazetës Dita për sot. Mëtej do të lexoni ditët e fundit të atentatorit Vasil Naçi, eksplozive nga Nasho Jorgaçi, si u zhvillua nga gjykata ushtarake ndaj të riut që qelloi Viktor Emanuelin III në faqen 12, keni mundësi ta lexoni shkrimin. Ndërsa mëtej, qeveria shkarkon rektorin e Universitetit të Tiranës, përplasja në faqen 8, hapja e negociatave për Tiranën do të shtyhet sërish, flasin ekspertët në faqen 5 të kësaj gazete. Analiza nga Mojkom Zeqo për idetë neonaziste që po përhapen. Klapit e urrëties njerëzore janë universale, ato mund t'i përdorë çdo parti e dhunës dhe e luftës në faqen 14
vjen analiza. Më tej do të lexoni në brendësi nga faqja 16 deri në faqen 18, çmë kujtove Arbenduka, çmë lëndove shumë plag nga ndoclogu dhe shpirti dhe mallështia e shkrimtares Astrid Lindgren nga Xhait Bushati. Përfundojmë kështu edhe me faqen e parë të gazetës Dita për të shkuar tek një tjetër e përditshme dhe për të lexuar të gjithë titujt kryesor të saj. Është rradha e të përditshme Skohajon, e cila hapet me kryerartikullin Rama drejt fundit të pashmangshëm. Ky është titulli i madh për ditën e sotme, ndërsa më tej keni mundësi të lexoni. Kjo e djeshmja u mbyll me sukses në masivitet. Protestat e tjera do të jenë më radikale, pasi edhe moti do të jetë jo me shin. Po hapet koha për të rrethuar kryeministrinë në përballje finale. Është koha për të ikur zoti kryeministër duke marrë plaçkat, pasi në javët në vijim nuk do të keni kohë as të hipni në helikopterin pa kthim. Mesazhi i pjesëmarrjes së madhe qytetare ka shqetësuar seriozisht kryeministrin, i cili dje urdhëroi policinë e shtetit të ndërhynte në mënyrën më brutale ndaj qytetarëve. Si asnjëherë tjetër më parë, policia e shtetit dhe garda kanë përdorur gaz lotësielës pa asnjë motiv, duke helmuar protestuesit, gra dhe vajza që kishin dalë në tubim. Helmi i hedhur nga ana e policisë dëmtoi edhe qindra qytetarë që kanë banesat në zonën e parlamentit. Në mënyrë të pajustifikueshme, policia dhunoi gazetarët dhe fotoreporterët që ishin në protestë për të ndjekur tubimin. Mediat botërore e kishin kryelajm Tiranën. Në faqen 3 e lexoni të plot shkrimin. Vion gazeta Skohajon me vëmendje ndaj protestës, protestë madhështore e opozitës para kryeministrisë, qeveria përgjigjet me gaz helmues dhe dhunë. Shohim fotot e publikuara nga protesta, ndërsa më tej do të lexoni bilanci i opozitës, 15 qytetarë dhe 5 policë të plagosur, më shumë se 20 protestues të arrestuar. Në faqen 2 e gjeni shkrimin. Kreu i Partisë Demokratike Lulzim Basha, largimi i Edi Ramës kusht i pa negociueshëm. Në faqen 2, kryetarja e Lëvizjes Socialiste për Integrim Monika Kryemadhi, ata që dhanë urdhrin për dhunë i kanë llogaritë hapura me qytetarët. Në faqen 2. Dje policia pas një arsye tentoi të merrte me forcë drejtorin e gazetës Skohajon. Në faqen 4 e lexoni këtë shkrim dhe gjithçka ndodhi dje nga protesta. Kjo ishte faqja e parë e gazetës Skohajon dhe të gjithë titujt kryesor të saj për këtë ditë të diel. Nga Skohajon shkojmë tek e përditshmja sot që mban kryerartikullin, dështon protesta finale e PD-LSI. Basha braktis Berishën dhe Kryemadhin pas ultimatumit të Palmer, bien skenaret për të hyrë në kryeministri dhe në kuvend. Nga faqja 2 deri në faqen 4, ndërsa opozita protest në të njëjtën kohë me serbët, sulmohet policia dhe digjet një makinë. Ja çfarë ndodhi gjatë tubimit 4 orësh. Reagojnë Rama dhe Leshaj, protesta e opozitës e turpshme, PD-LSI përshkojnë drejt veç shkatrimit, plagosja e policëve e pa tolerueshme. Skandali, ja si po zhbllokohet zbardhja e lidhjeve të politikanëve me ish sigurimin, subjektet e komisioneve Bezhani dhe Mezini i shpëtojnë verifikimin. Në faqen 8 e lexoni këtë shkrim, ndërsa ngjitemi në krye për të parë edhe të tjerë tituj. Meta tentativë për të marrë frenat e opozitës pas tërheqjes së Bashës nga skenarët destabilizues, brenda 3 ditëve 5 sulme ndaj Ramës, shkrim të cilin e gjeni në faqen 5. Kuvendi fut në skanë shërbimin informativ shtetëror, shërbimin për çështjet e brendshme të ankesave dhe shiu. Shtohen kontrollet dhe ndryshon mënyra e raportimit. Krerët do t'japin llogari në seancë plenare. Në faqen 6 keni mundësi ta lexoni shkrimin. Nis verifikimi për kandidatët e strukturës së posaçme antikorrupsion, ja prokurorët më të favorizuar, kush ka hetuar më pak se 5 dosje korrupsioni eliminohet në faqen 7. Haig Zakarian nuk mund të flasin për politika kombëtare kulturore, e drejta e autorit një rëmuj institucionale. Në faqen 17, ndërsa Theodor Maslavica prisja më shumë nga evropiani i shtangës, betejë me dopingun nuk ka mbaruar, në faqen 19. Dokumentet ja 6 kushte që Italia i vuri Ahmet Zogut para pushtimit, mbreti kishte planifikuar të fshihej në male gjatë sulmit ushtarak. Në faqen 11 e lexoni shkrimin.
Skandalet fundosin më nërkonin, Ministrja e Arsimit e pezullon nga detyra, i kërkon Metës ta shkarkojë me urgjencë në faqen 9 shkrimi. E mbyllim përditshmen sot me komentet dhe analizat që vinë në faqen 16 dhe 14 dhe 15 nga Bardhyl Bejko, ëndra në diell me vërshim të socialistëve në protestat e Monikës. Besi Bekteshi përmendet grushti i shtetit për të justifikuar puçin e shtetit dhe Ahmet Brahimi agresioni grek nga fillimi deri tek bulizmi i shtetit të sotëm. Kjo ishte edhe e përditshmja sot me të cilën përfundojmë titujt kryesorë sa u takon të gazetave politike, ndërsa tani do të shkojmë tek ato sportive, radha e të përditshmes Panorama Sport për gjitha informacionet nga futbolli vendas, por edhe nga sportet e tjera. Tirana me mangre dyshime, rivalët fitojnë çuditshëm. Trajneri thumbon për aleancat, shënojnë gola binjak edhe ndaj ekipeve të forta, ndërkaq Teuta do kthesen, Shkëmbi, veteranët do të na çojnë në Evropë në faqen 2 dhe 3. Mëtej do të lexoni gola të akuzohet se shënon pak jashtë shifrat të sunduese të Partizanit. Kuksi, Gjoka sfidon të kuq, do të hapim kampionatin, në faqen 5 e gjeni shkrimin. Mesfushori, Skënderbeu, Muzaka premton fitore ndaj Kastriotit në faqen 5. Ndërsa, skandal në Kavaj, goditet arbitri dhe ndërpritet ndeshja. Kryendeshja e kategorisë së parë mes Besës dhe Bylis i tuluaj deri në minutën e 78 pasi ansori Denis Rexha u godit nga tifozët me sende të forta. Ballshotët presin fitore në tavolinë Kaplanaj. Besa ta provoj vitin tjetër në faqen 8 dhe 9 shkrimi. Ndërsa në foto pra kemi mundësi të shohim edhe një pjesë nga incidentet e dieshme në ndeshjen Besa Bylis. Elbasani dhe Tomori drejt Gërminës, Pogradeci përmbys Beratasit dhe Teuta zhyt verdhe blut, Beslidhja në poshtë Dinamon, në faqen 10 dhe 11 i gjeni gjitha këto shkrime. Sot në Shijak, Vllaznia 3 pikë për të vullosur superiore. Ndërkaq dokumenti gafe klubeve, Federata Shqiptare e Futbollit u merr të drejtën televizioneve në faqen 7. Para se ta mbyllim edhe të përditshmen Panorama Sport, shohim edhe disa shkrime nga futbolli evropian. Itali, Milan thyen Strakoshën në ringun e San Siros në faqen 14 dhe 15. Seria A, Juventus bën blof, Allegri me Spalin nuk toleruam në faqen 18. Inter, Spalletti, nëse kap Championsin stoli im nuk preket dhe në faqen 17. Barcelona kursen baterit, Pogba i dërgon dy zile në faqen 20 dhe 21. Me kaq shkrime përfundojmë shtypin e ditës për këtë të diel në ekranin e Report Televizion. Shikues të nderuar, kemi parë së bashku të gjitha të përditshmet dhe faqet e tyre të para, ku çdo kryeartikull i është kushtuar protestës së dieshme të mbajtur fillimisht para kryeministrisë dhe më pas me një ndryshim skenari që e çoi turmën e protestuesve tek parlamenti në një protestë e cila u thirr nga Partia Demokratike dhe Lëvizja Socialiste për Integrim. Fillimisht gjithçka nisi e qetë përveç flakadanëve dhe bojës drejt kryeministrisë, po ashtu ka patur edhe një hedhje të prodhimeve bujqësore dhe gjuajtje me to drejt kryeministrisë si shenjë e pakënaqësisë së protestuesve për tregun dhe për mënyrën se si shiten sot prodhimet vendase. Ndërsa pas fjalës së kryedemokratit Lulzim Basha, i cili së bashku me kryetaren e LSI-s Monika Kryemallin mbërriti me rreth 30 minuta vonesë tek bulevardi Dëshmorët e Kombit, ku tashmë turma e protestuesve kishte mbërritur dhe kishte nisur edhe agresionin drejt godinës së kryeministrisë, pati edhe një çarje të gardhit metalik dhe të kordonit policor, çka bëri që një pjesë e protestuesve të hypnin në shkallët e kryeministrisë, pavarësisht se nuk pati tentativa për të hyrë në brendësitë e saj, sepse dera kryesore ishte salduar me disa materiale të forta metalike të cilat e bënin të pamundur hyrjen apo mundësinë e protestuesve për ta kaluar atë që cilësohet si vije kuqe, pra dhe prekjen e institucioneve. Më pas, nënkryetari i Partisë Demokratike Edi Paloka e drejtoi turmën drejt parlamentit, ku aty pati përplasje mes protestuesve dhe policisë, dhe për këtë arsye policia përdori gaz lotësielës. 5 efektiv policie mbeten të plagosur, ndërsa Partia Demokratike thotë se janë edhe 15 qytetarë të cilët kanë marrë lëndime nga gazi lotësielës, mes tyre fotoreporter dhe gazetar. Pyetja që shtrojnë për ju ditën e sotme është se a jeni dakord me organizimin që u bë dje, pra edhe me këtë ndryshim skenari i cili ishte deri diku i papritur, por që nuk rezultoi ai që u tha se mund të rinin gjatë natës, dhe mbi gjitha a jeni dakord me sjelljet që treguan protestuesit, qoftë edhe në veprimet kundër kryeministrisë, por gjithashtu edhe ndaj policëve
Gjithsesi ju jeni të lirë të komentoni edhe sjelljen e policëve nëse dëshironi. Adresa shqiptaria.com në Facebook është mënyra ku ju mund të na ndiqni nëse nuk jeni para ekranit të televizorit dhe sigurisht mund të lini poshtë videos edhe komentin tuaj, të cilin do i lexojmë bashkë me emër, report viztv.al për gjithë ju që jeni duke na ndjekur nga e gjithë bota, ndërsa presim telefonatën e parë për ditën e sotme. Mirëmëngjes, përshëndetje. Regjia më ndihmon pak me zërin në studio. Faleminderit. Përshëndetje, mirë se erdhët. Presim vetëm pak çaste derisa ta kemi telefonatën e parë shikues të nderuar për këtë ditë të diel, një transmetim i drejt për drejt i cili do të vijojë deri rreth orës 8:30, ndërsa poshtë ekraneve tuaja për pak minuta do të keni të afishuar edhe numrin ku ju mund të na telefononi. Përshëndetje, mirë se erdhët. Gjoni? Po. Ne për punën e opozitës për të protestën, shumë mirë ishte më pëlqeu si organizimi të gjitha. Po. Po, një diçka ka me këto analistët që i bëjnë politikës tonë shqiptare. Në i kra i vend zjarrin, një kra mundohet ta fikin. Po. Tani duhet me qenë pak realist me këto proteste, sepse kemi kaluar 28 vjet me këto parti të mëdha në Shqipëri. Po. Edhe bjen që di si bëjnë të analistët të komendet në televizion për nxitje populli, atë të vrasim Ramën, të gjegim Rama, po ku ta diu ta hedhin të bëjnë. Edhe të sjellin një parti tjetër që e kishin pushtet 8 vjet. Bashkë me LSI. Tani jam pro protestave, po si s'del ky popull një herë pa partinë protestë për naftë, për ngritje çmimesh, pa rrugë, pa kanalizime, pa ujë, si thonë. Po gjithmonë ky popull jonë do shitet sipas tre partive të dalin protestë. Unë nuk jam dakord me protestë dhe partive që bëjnë këto. Unë do që ky popull të jetë si partia e tij në Kosovë, vendosja, të dalin populli vet, pa krye, pa Monik, pa Lul, pa Ram, pa Berish. Shumë e qartë. Duhet që mos ketë ndikje dhune, kjo të kërkojnë, ne si njerëz. Ne puna është të shkojmë zgjedhje, hajde të bëjmë kodin zgjedhor të ndryshojmë, të votojmë atë që na intereson. Se ne kemi parë edhe këto 8 vjet që kanë qenë pushtetet dhe ato. Tash Monika shkon nga tepsi tjetër, se do karrige Monika. Po Monika do shkrihet fare me 3 deputet të dalja, këtu do jemi. Po ky popull kështu do vuaj. E qartë. Na dalin na tregojnë që po ikën populli nga Shqipëri, po mirë zotëri tash. Me qenë se kjo Monika po thotë që po ikën populli për ditë. Çfarë më garanton mua që të rrijmë këtu zotëri? Sa do më jap atë rrogë mujore? Do më jap 1 milion lekë të jetojmë këtu. Edhe me 300.000 lekë po të më japi mua, si ç'është sot këtë. Nuk bëhemi ne njerëz, nuk ngajmë dot kokë. Kto do na pushtojnë gjithmonë. Që kanë pranë, që kanë gjithë jetën në politikën. Të falenderoj që bëre pjesë e emisionit dhe që ndalë mendimin me ne. Regjia pra ndihmon edhe me rezultatet e sondazhit të cilat i kemi në ekran. Deri në këtë moment 77% janë kundër organizimit dhe sjelljes së protestuesve dhe 23% janë po. Ky rezultat është lehtësisht i verifikueshëm edhe në adresën shqiptaria.com, por gjithashtu edhe report televizion në gjitha rrjetet sociale, lehtësisht e verifikueshme sepse janë ato rrjete sociale pra dhe mënyrat e reja të teknologjisë të cilat nuk lënë të gënjejnë kur ka një numër total votash dhe një numër total të atyre që kanë votuar pro dhe kundër, kështu që pse takon sondazheve dhe rezultateve gjithçka është transparente, siç janë transparente edhe mendimet tuaja në këtë transmetim të drejtë për drejtë. Presim telefonatën e radhës, përshëndetje, mirë se erdhët. Mirëmëngjes, përshëndetje nderuar. Mirë se erdhët, falenderoj që bëre pjesë e emisionit. Më shoh. Po. Për shkak të temë zgjidhje dhe proces opozitë që bën një gjë. Këto protesta janë për mendimin tim janë të kota. Sepse janë të kota, sepse nuk gjejnë mbështetje nga kërkushi për të nxjerrë ato që kërkojnë, për të fituar ato që kërkojnë, sepse këtu është ligji i atill i cili ky ligj let protestosh pa ma gjë nuk fiton. Bjeri sa të duash, por aty do rrish, prapë se prapë gërba, për qenë në ngorur të nxjerrin në fund si qytetarë, si njerëz të thjeshtë. Pra, këto protesta ka 28 vite që i vazhdojnë.
Dhe asnjëherë qeveria që ka qenë pushtet kur ka protestuar opozita, nuk ka tërheq, ka dëmtuar, ka shkatruar, ka dëreshtuar, ka vrarë, ka pre, ka bon gjitha zeze, por nuk ka tërheq. Sepse është kushtetuta dhe ligjet atilla. Ose janë ata që nuk zbatoj ligjet. Nuk e di tash këtu se nuk kam lexuar kushtetutën, unë por e di shumë si mas asaj. Ligjet e kushtetutës që këto t'japin drejta për të u përplasje për të, por ama nuk zgjidh gjë me këtë punë. Pra shteti është shtet karton me qenë shteti, ti ndëruam besi. Shteti janë kartoni duhet me ju bin sepse ai të përvlon. Nuk bëhet luftë me shtetin, në qoftë shteti bën një punë të mirë i lumtë, po nuk e bëni, kemë dorë me që jemi në pluralizëm dhe jemi në demokraci, për që në demokraci, se kjo nuk është demokraci, kjo është shkatrim për popullin e thjesht, kjo është shkatrim total. Por, me që jemi këtu, tek demokracia, po themi, kur vinë koha për zgjedhje, absolutisht, mos me lëviz kamën me shkon qendër votimit fare, nga 100% votojnë, 15% ata që janë në rroga, që ju interesojnë puna, që kanë zgjidhur problemet. Ata që nuk i kanë zgjidhur problemet, më najtë e shtëpia, edhe mos me votu fare. Atëre diçka mund bëhet. Pra, me këtë lloj sistemi, me këtë lloj kushtetute, me këtë lloj ligje, me këtë lloj njerëzish që zbatojnë ligjet, neve protestojmë nëse di sa duhet shteti, shtet nuk më gjon shteti. Shteti ka gjithë fuqinë në dorë. E qartë, mirë. Unë të falenderoj. Falenderoj që bëre pjesë e këtij komunikimi të drejtë për drejtë dhe që dhe mendimin për të gjithë teleshikuesit që janë duke na ndjekur. Shkojmë tek telefonata e radhës. Mirëmëngjes, përshëndetje. Përshëndetje. Mirëse erdhët zotërit, falenderoj që bëre pjesë e emisionit. Nisi ju zeta. Po. I po flas për protestën e djeshme. Po, pra të po flasim, më thuaj. Ishte një protestë madhështore, ishte kohë shumë e vështirë, ishte, po ta menojë qeveria kur po t'ishte dielli, ose po t'ishte kohë e mirë, që u bajnë në Tiranë, këtë popullin e ka kundra më burr, ç'a ban ki marrë si shurë në statuse gjana, e merr në shef policinë, merr në shef. Populli është cep për cep Shqipërinë socialista, demokrat, e kush janë kundra kësaj qeverie? Kundra këtine si nuk ka shtet, kuna s'ke spital, s'ke lësh, s'ke kontrol çmimesh, s'ke gjave, s'ke televizor, kaseta në televizor fusin me rëndëlinë me dinamen më burr. Populli jam pikët hallet, më ngrit çmimet më. Jam ngrit çmim nuk ka llogari dhënie hiç më. Dhe populli ta shohë me sy qeveria më se dal populli këtë në rrugë më. Ishte troshi shumë, ishte kohë shumë e keqe dhe populli ishte këtë Shqipënia atje. A kupton? Ishte demonstrata më madhe që kanë ndodhur herë në Shqipëri. Demonstrata më madhe që kanë në Shqipëri në kohë shumë të vështirë, në kohë të keqe. E pa kushte, pa his. Ta ndjojë këtë popull më ki rindasi që kanë pushtet. Nuk ka socialista, rindasi. A kupton? Populli janë pikët hallit më, populli janë pikët hallit, nuk ka cep për cep nuk ke kun shtet. Policia shkret, domethënë mundohet me moj, po s'ka që me moj policia më. Në policia më pikët hallit. Zotni, ju përshnes të folin tamam realitetin, jo sa ndohet që keni ju si televizor Albolina. Jo, ju lutem që mos ndalemi në asnjë moment, nuk do të tolerojmë më asnjë. Ju lutem më gjithë skalojmë një herë tek telefonata tjetër, nuk do të ndalemi më tek asnjë lloj komenti, qoftë për kolegët, për analistët, për gazetarët. Vetëm me gazetarët nuk keni asnjë lloj pune, sepse në fund të fundit, nëse do ta marrim si justifikim, gazetarët nuk paguhen nga taksat e popullit, kështu që këtu mbyllet ky debat. Në asnjë lloj momenti nuk do të tolerojmë asnjë lloj komenti, qoftë mendimi pozitiv, qoftë negativ për kolegët. Secili ka punën e tij të nderuar që e bën në mënyrën e tij, kështu që të mos ndalemi dhe të mos krijojmë probleme të cilat më pas vijojnë edhe pasi mbyllet ky program televiziv, por që fatmirësisht ju nuk i dini. Shkojmë tek telefonata tjetër. Mirëmëngjes, përshëndetje. Mirëmëngjes. Mirë se erdhët zotri, të falenderoj që bëre pjesë e emisionit. Faleminderit dhe juve. Po, më thuaj. Për sa i përket protestës së djeshme, ishte protesta më e tufshme, më e dobta dhe më e dhunshme që kam parë deri më sot në demokraci. Në pluralizëm. Gjithmonë protestat që ka bërë Partia Demokratike, opozita, gjithmonë protestat kanë qenë politike, të dhunshme, dhe asnjëherë nuk kanë qenë për ekonominë, për papunësim, për varfërinë, për rendin, por kanë qenë të kundërta. Dhe e tregon sondazhi qartë. Një pakicë e vogël kërkon të imponohet një shumicë të madhe. Një shumicë shumë të madhe, po them, se postohet ditës urrejt e ndaj kësaj opozite, e cila kur nuk e ka dashur këtë vend, e kur nuk i do shqiptarët,
edhe djesh me tregoj haptës se çfarë kërkojnë. Ata nuk kërkojnë as ekonomi, as mirëqenie, as gjë. Atyre nuk u dhimbse Shqipëria, nuk u dhimbse shqiptarët. Atyre u dhimbse karrijet që i kanë humbur edhe nuk I fitojnë më kur, dhe kur nuk kanë për ta në pushtet. Me ato sjellje, kur ky popull shqiptar nuk është budalla populli shqiptar të votojë një opozit në këtë degradacion që ka shkuar. Kur, edhe them me bindje, jo se jam me majorancën, jo se kjo I ka bërë çdo gjë, I ka bërë shumë mirë. Ka edhe kjo të meta sa duhet qeverisja. Por kur nuk mund të bëj këto opozit sot, që të vinë pushtet me këtë lloj dhune. Kush është ai popull që mund të japi vot kësaj? Imagjino Lulzim Basha kryeministër, pas një herë në botë, Sali Berisha të jetë atje prap, kur, Monika Kryemalli, kur, prandaj them që dje e ka sfiduar populli gjithë Tiranës, e ka sfiduar të opozit, e ka lënë vetëm rrugëve dhe rrugëve do rri, dhe mjerë ata të I shkojnë mbrapa me pagesa që I japin lek, mjerë ata I popull që I shkojnë mbrapa këtyre pakica e pakicave. Faleminderit. Mirëmëngjes, përshëndetje. Përshëndetje. Mirë se erdhët zotërit, falenderoj që u bëre pjesë e emisionit. Unë gjithashtu falenderoj për emisionin dhe për temën e ditës. Po, më thuaj. Do të them, edhe ndiqem me vëmendje. Tani, se me vëmendje sigurisht që ke, nuk diskutohet. Proteste e opozit ke një protest madhështore duha, po nuk duham ne. Majta po të jasa qenës, nuk merret me politikë kjo. Përcimi tifozëri, se nuk për tifozëri, po protest madhështore. Edhe më përqej shumë. Edhe do t'jenë dhe nga të fuqishme, si pas mendimit tim, duke parë sjelljen e kësaj qeverie gjatë 5-6 viteve. Nuk u pëlqej as pak më pëlqej sjellja e policisë me të sjelljes të panevojshëm. Keni proteste qetë, pavarësisht se protestat janë të gjithë të pranueshme e as një mjet demokratik që lejohet në gjithë shtetet evropiane të demokracisë evropiane dhe shqiptare, është një drejtë gjithë secilit të protestojë, edhe aftja aspekt demokratik. Sigurisht që mund të ketë edhe disa të papërqyeshme mes proteste në gjithë ato njësë, por keni proteste qetë. Po. Një protest që unë e përgëzoj, edhe të sa dhe një edhe të jenë më fuqishme, por do të flasë me kam në tokë. Tani jo me të bindje politike. Sigurisht se gjithë e cili ateron një parti, po jo, do të shkojmë realitetin në sy, e thonë disa herë. Protesta është drejt e gjithë se cilit të protestojë për lirit dhe ato që janë mërna për kampë. Pra kjo, do të jemi të sinqertë. Mirë po mua nuk më pëlqen një pjesë zotëri, një pjesë se këtu jemi gati gjithë pas fajtor, një pjesë analistëve. E du kurajon opozitën. Në vend që t'i japin një kurajim, e të kurajon. Në mënyrë të pa drejtë. Se tani unë thon dhe shkrimtar. Ore zotëri, të më fali që po të zjatën pak, se të zjatën pak, sepse jemi këthirë në të problem. Me 2-3 fjali mund të më thuash. Unë kam thënë dhe disa e tjera. Edhe të gjithë dhe telefonusët. 25% janë nostalgjik të diktatorës dhe këta pranojnë gjithë shka, vetë me djasa puftet jo. E konsideroj këtë të majtë dhe të një herë në ditë. Unë kam pa dhe shkrimtar të qani. Një shkrimtar më duk tepër i sinqert në filmet e parë. Mirë po e mundi edhe Arjan Quri, e mundi me ide të forta. E po dhe qani, në fundi sa qani sa po mirë. Të më përqenë sa i shkriptarë, më përqenë e dirama sepse ka një sjellje, ka i rëndin. E qartë, edhe një fjalit fundit lutem për ta mbyllur. Po, për ta mbyllur. Pra, analistët, zotëri, analistët, do t'jenë fund të përkushtuar ndaj të drejtës, ndaj lirive dhe të drejtave. Çdo qeveri qoftë ajo, t'i bërë analizën që duhet, do të jemi në oponencë me qeverinë. Jo të ata inkurajim qeverinë edhe kur është në rrugë të gabuar. Pra, analizët do t'jenë të sinqertë dhe inkurajojnë opozitën. Opozita sepse do t'jemi në opozitën të gjithë. Jo pse të kemi mëdhëfe të panevojshme, jo mëdhëfe të panevojshme. Ne kemi të duar zotëri sepse kjo qeveri kështu është. Të falenderoj shumë që u bëre pjesë e emisionit.
Gjithë mirë. Të falenderoj, ndërsa para se të kalojmë tek telefonata tjetër do të shohim disa komente të mbërritura tek shqiptara.com në Facebook. Hoksa në shkruan, kur pushteti mbështetet nga militantë të smur dhe lëpirës, vendi nuk ka shërim. Si mundet të qëndrojnë në pushtet njerëz që trashëgojnë marrëzine e krimit? Protestuesit e dieshëm meritojnë përshëndetje edhe pse zëri i tyre shkon në vesh të shurdër. Na shkruan Pjetër Marku, ama vetëm budallën ishin në protestë, hajdutët dhe maskarejt kanë frikë nga reforma e drejtësisë, po na vjen turp se nuk kemi asnjë alternativë, nuk kanë në fakt asnjë alternativë, vetëm Rama ik. Elis Shualli shkruan, qeveria duhet të marrë masat i shkarkoj si parti ku shka vjedhur del atje në protest, duhet burg për ata. Giovanni thot, Partia Demokratike është fashizëm. Det Gjoni thot, mirëmëngjes, besi është për të ardhur keq, nuk është protest kjo. Liri Murja në shkruan, e keqja këtij vendi nuk vjen nga protestat janë zhvillim, por e keqja shqiptarëve ju ka ardhur gjithmonë nga pushtetar kokfor, arrogant dhe ignorant që si hypin në karrike nuk e lëshojnë më atë derisa vendi të shkojnë në buzë të greminës. Opozita, ashtu si pozita, janë pjesë e këtij vendi dhe duhet të dialogojnë dhe jo të luftojnë. Al, një person i cili është regjistruar kështu në rrjetet sociale, thotë çfarë proteste e shohim që nuk ka mbështetje nga populli, me ata pak militantë munduan të bënin zhurmë. Tomor Metushi thotë e bëjnë Rusia dhe Turqia. Imer Arna shkruan, në këtë momentet vështira për kombin jashtë kufive aktual nuk na duhen protestat, edhe dinjitoze qofshin ato e jo më rebelizmin që tenton Sala, Luli dhe Monika. Turp për atë grup shqiptarësh që ju është rebeluar truri. Mëtej të tjera komente, Avdyl Blatshkori, po kush janë këta njerëz që votojnë kundër protestës kur vendi është në nivelin e Somalis dhe poshtë Afganistanit? E kur pret të protestoj ky popull, po villet çdo ditë, po vriten me tritol si në Kabul dhe Kandahar. Protesta e dieshme, e pëlqyeshme dhe legjitime dhe ja arriti qëllimit. Iris Kukaleshi thotë protestë mallështore dhe sondazhet që bëni ju janë të manipuluara. Faleminderit, ky është mendimi juaj, po është lehtësisht e vërtetueshme manipulimi i këtij sondazhi. Fiqeri Shaba thot, kjo nuk ishte protest, mungoj vetëm tanku si në varrimin e Azem Hajdarit turp dhe Flavio Brahimi, po si mund të dalë në protest një kundërshtari qeverisë kur mbështetet nga Monika e vet Sala, që i ka thënë ke vjellë Floririn dhe nuk pash një gazetar të thumboj Monikën për këtë vjellje skandaloze. Këto janë komentet e deri tanishme në Facebook, kalojmë pa humbur kohë tek telefonatat. Mirëmëngjes, përshëndetje. Përshëndetje, mirë se erdhët. Mirëmëngjes, përshëndetje. Të falenderoj që bëre pjesë e emisionit zotëri, mendimi juaj për temën. Mirëmëngjes, ty edhe ata që na ndëgjojnë, njeriu nuk shqiptari nuk duhet me kanë tifaz i partive. Duhet të jenë advetar me shpirt, me qendër shpirtërore për atë dheun. Po. Unë them kështu. Ai kur nuk ka demokraci brenda partisë demokratike ose partisë socialiste, mos pretendoni me prunë demokratik të dy parti në shtetin shqiptar. Nuk një mendje, a hiç mendje. Po të ngritësh një problem në partinë demokratike, thot të je me socialistën. Po të ngritësh te partia socialiste një padrejtësi si bëhet ose një punë e keqe, thot ti ke kaluar me demokratikën. Këtë vend e kanë marrë peng të dy parti derisa kanë kaluar në mafje. Mafja shtetërore të kallëzojnë veprimet si ndodhin vjedhjet, plashkitjet, punimet, jashtë kriteri, futin parën në tokë ku s'duhet me fut. Pra, populli shqiptar nuk duhet me folë si tifoz. Ta shohin me kam në tokë se ku është puna. Të futen demokracia mbrana partije, t'i merret menimi çdo rrethti, çdo vendi, sepse unë e pava të 24 hala në këtë shekull të kompjuterave punojnë shqiptarët me 2 edhe të i prit. Njani të i prit, tjetëri të njek, dhe thyet tokën. E kanë krijuar këtë vend, e kanë krijuar këtë pozicion sa gjithë shqiptarët, kush është si ka familje, thot, nuk punohet, tu veç me ik jashtë. Pra, duhet të demokratizojmë dy partit, e të futem mendimin e popullit, se populli janë si zgjuar, ka filozofi, po nuk e merr vesh kush. Unë e ka foli me ty, po nuk na ecë fjala, duhet me ecë fjala mbrana partije. Duhet me hek e Biramen e me hek Sali Berishën, se të kallëzoj veprimi si shahën në parlament të turp tjetë, se njëni shahë majtas tjetër djatas, për me hub gjurëm si kanë bon pa drejtësin këtë popull. Pra maj, duhet
do të shojmë të ligje, do të shojmë të punë që në ka bojnë, e të shojmë populli, jo mas e Dirams, as mas Lulbash, po të organizohet një sindikat e pa që të sushme, e dalim, e të thonë të metat, e të pësit që i kanë dy qeverisht. Të dy janë një loj, as i gjanë nuk ka ndryshua në popull, as i sanë nuk ka ndryshua, veç Varfrika. Pra naj, po t'jeni demonstrat, jo mas partive, ka me i po tonë që janë shqiptare shkojmë shesh. Po jo me folë, me në avanë drejten me folë. Ju media t'ini shumë përgjësi, si nuk vini në për zona me zhjith njerëzit që u punat truni i vogët, edhe me i marrë një intervjist edhe me u bashkue të gjithë ata njerëz që kanë qendrë shpirtore, patriotike, që ta kthejnë marrë këtë vend, ose me i thonë dikuj haqët të njësh të nda. Sepse na nuk, me shtë qeveri, nuk mujmë me shtyma. E qartë, mirë, të falenderoj që bërë pjesë e këtij emisioni dhe jam shumë dakord që edhe ne mediat kemi pjesën tonë të përgjegjësisë për të pasqyruar realitetin dhe për të pasqyruar të vërtetën e shqiptarëve të thjeshtë, e cila është shumë larg edhe atyre që ishin dje në bulevard, po sigurisht është larg edhe atyre që luajnë në një farë mënyrë me taksat dhe me besimin që u ka dhënë populli. Shkojmë tek telefonata tjetër pa humbur kohë. Mirëmëngjes, përshëndetje. Mirë se erdhët zotëri, të falenderoj që u bërë pjesë e këtij emisioni. Protesta djeshme ishte fuqishme. Ku s'dojë të klasi, gjithë shqiptarët janë në opozit. Këto kryeministre, kjo është mafje. Dhe ka kryeministre. Kishe për exempel policia bani gabim, se para kryeministris, a u futën në populli, e nuk bona si lloj rrëmuje. Kur shkuan të parlamenti, se unë i palla në televizor, nuk i isha atyre, kur shkuan të parlamenti, policia hodhi gaz gjatë sjellë, edhe në nërkosi popullin. Edhe populli pat në bëni gjatë. Po. Vetëm policia i pat fajt për protestën e djeshme. Pra, i ka përithani të jamës me bomu i kësi vizat shqiptarve, se ka thënë Hollanda, ku dhe të shkoje kjo politik shqiptare? Ku dhe shërë populli? Që gjithë populli janë nga 3 muaj, e nga një vit, janë në përvojë. Nuk ka popull Shqipëria. Ku dhe shërë populli? Se në po nxej disa, se nuk po flasë shumë, po nxej disa, të foli drejt populli ku ashtë sëtë të foli. Pse të maje nga ona partisë, të maje nga njëna partisë tjetër. Ku të rashojë popullin e Tirana mas 6 muaj. Ka për të rikëzirë vizat bota. Ku të shkoje, edhe në vërë nuk dhe jalon me e Tiranës. Ka ki popull që po vlet, edhe e sëndaj, që ke modje, për mua është negativ. Ashtë negativ për mu. 77% jo, që s'ka protesta. Populli më s'qenë protesta, edhe më shkyti me Tiranë më këtu, me ligjet që ka mu. Edhe në vetë po jetën në përbot, si ma do, familja. Po ne, që e në arme. Ma të ligjet që ka mu e Tiranë më vetë, nga më shkyti. Nuk nga letë të flasim. Edhe zani populli nuk në gjotë të vonë. Për shnezim. E qartë, mirë, falenderoj që bërë pjesë emisionit dhe që ndave mendimin me ne. Do të shkojmë pa humbur kohë tek telefonata tjetër e mbërritur në këtë transmetim të drejt për drejt, jo pa qëllim, pra nuk pa jap mendime në mënyrë që qytetarët kenë të gjithë hapësirën e duhur dhe kohën e nevojshme në dispozicion për të shprehur. Mirëmëngjes, përshëndetje. Alo, përshëndetje. Mirë se erdhë zotëri, faleminderit që u bërë pjesë e emisionit. Përshëndetje. Po, më thuaj. Dua të japë një mendimin ti për protestën e djeshme. Po. Vetëm të lutem uli pak zërin televizorit sepse ti dëgjon veten dhe ka një vonesë në komunikim. Po. Atëherë po thonim? Jo këtu, protesta e djeshme nuk e di, po nuk e di kështë a i Lulzim Basha. Në qofë se a i përbiqë të thotë dua demokraci, a i me ato veprime që bëjë dhjetë nuk të regoj që e ishi për demokraci, po për dhunë. Po.
Në qoftë se ai ka do demokraci, nuk bëhet në përmjet dhunës. Nuk, në qoftë se ai do të shpalosi, do të ketë program, do të ketë ashtu dhe të shpalosin popull, jo me dhunë. Jo të mbledhin rrugesin atë gjithë Shqipëria dhe të mbledhin në Tiranë. Po. Andaj ai do të shpalosi programin e tij, të dalin popull, të thojnë unë do bëj këtë, jo të dalin popull, unë do demokraci dhe në kratë kundër bën rëmuj, bjeke, bën... Qa demokracie flet ai? Për çfarë demokracie flet ai, zoti gazetave? Për çfarë demokracie flet ai kur ai merr? Po. Nuk di çfarë them. E qartë, mirë. Do të dalin popull, të ketë program alternativ, do të dalin popull të atin qytet në qytet i thonë unë do bëj këtë. Mirë, të falenderoj që bëre pjesë e këtij emisioni dhe që diskutove me ne. Atyre vitë djegin atë Tiranën. Tirana do qetësi, do ashtu, populli Tiranë do qetësi, nuk do rrëmuj. E qartë, mirë, të falenderoj për mendimin e temës, ndërsa gjatë kohës që kalojmë tek telefonata tjetër. E qartë, na ndihmon energjia të kalojmë tek telefonata tjetër, ndërsa gjatë kohës pra që presim komunikimin tjetër, na ndihmoni edhe me rezultatet e sondazhit, nëse ka ndryshuar përqindja e votuesve mes po dhe jo për pyetjen që kemi shtruar dhe që e keni në ekran gjatë gjithë kohës. Presim telefonatën e radhës, përshëndetje, mirë se erdhët. Përshëndetje, mirë se erdhët. Presim telefonatën tjetër në këtë momente, pa humbur kohë, sepse nuk duam që minutat të na shkojnë kohë se po vim drejt hapësirës tjetër publicitare. Mirëmëngjes, përshëndetje. Regjia nuk e di nëse kemi gati një telefonat në këtë momente për të kaluar në studio. Presim edhe vetëm pak çaste shikues të nderuar derisa të kemi një komunikim nga ana e teleshikuesve për temën të cilën e kemi të shtruar pra dhe po e diskutojmë së bashku me gjithë ata që janë duke na ndjekur dhe që na kanë telefonuar që për nises këtij emisioni. Përshëndetje, mirë se erdhët. Jo, i lutem megjithëse ta rregullojmë komunikimin se duket që ka probleme dhe është e pamundur të vijojmë në një mënyrë të tillë. Ndërsa do të kalojmë pa humbur kohë tek leximi i disa komenteve. Regjia, të lutem mbyll telefonatën që të kemi mundësi të lexojmë edhe komentet pa u interferuar në studio. Do të kalojmë tek leximi i disa mesazheve tek shqiptaria.com në Facebook, aty ku ka edhe mendimet tuaja pra në lidhje me temën dhe me pyetjen që kemi shtruar për ju ditën e sotme, mendime të cilat janë transparente, qoftë edhe me ato sharet apo ofendimet tuaja të cilat ju i bëni si një formë revolte ndaj personave që janë duke na qeverisur. E kemi lënë tek Ilir Bylukbashi, më mirë të ikë kjo qeveri sepse po e rrje popullin, kjo qeveri të ikë sa më parë. Ana miru a bëri policia, thot Besa Rexhepi, institucionet nuk janë të një pakicë as politikanëve, ato janë të popullit, një turp i madh që kërkohet sot në shekullin e 21 me dhunë dhe urrëtie të marrin pushtetet ku kërkohen të mirat dhe me gjeste të pista. Giovanni thot herë tjetër policia do hedhë sufllaqe. Zef Kola, opozita teston veten saj për krahin. Petrita Berri është për të ardhur keq që nuk merret qeveria me degje dhe shkatrime se kjo pasuri është e jona. Ndërsa mirëmëngjes Besi, ne jemi pro protestave, thot Luli Hajdaraj, por ata pushtetar që kanë lënë popullin shumë fukara u japin 5.000 lekë dhe i fusin në valle. Elis Shualli, Partia Demokratike të faktojnë 21 janarin dhe Gërdecin, ndërsa Sala dhe Luli me protestat e arritën deri diku qëllimin me refuzimin e negociatave, thot i merr armë. Ndërsa janë duke shkruar pra edhe të tjerë komentues. Nuk e di nëse kemi gati një tjetër telefonat në këtë momente. Mirëmëngjes, përshëndetje. Me sa duket e kemi të pamundur. Alo. Përshëndetje, mirë se erdhët. Përshëndetje. Mendimi juaj për temën.
mendimi im për temën, ajo nuk ishte protest, ajo ishte rrugashëri. Unë e pitëm, atyre pronarëve që kanë djekë ato dyqane, djetë të vekë lëzim bashkët i maj legët 1.000, edhe lëzim bashkët ato të rësohet e vaje, pa imunitet, pas i gjë, aje është rrugash, aje është ajdut, aje është kriminell. Po i verët ata rrugash të veriut i vinë aty i blesë, nuk ka veriut, pa ta rrugash të veriut. Mbyllim telefonatën, Gjia lutem kalojmë tek telefonata tjetër, se ne kemi sqaruar disa herë që nuk lejojmë asnjë lloj ofendimi apo etiketimi për shqiptarët e cilët vinë qoftë nga jugu, qoftë nga veriu, nga lindja, perëndimi edhe Shqipëria e mesme. Nuk keni pse bëni asnjë lloj etiketimi të tillë dhe mbi gjitha s'keni pse gjykoni njeriu nga prejardha për të mos thënë që veriu ka njerëz të mrekullueshëm. Shkojmë tek telefonata tjetër, përshëndetje, mirë se erdhët. Po vërtet. Alo? Përshëndetje, mirë se erdhët. Alo, përshëndetje. Po, mirëmëngjesi. Mirëmëngjesi, si jemi. Mirë, po. Për protestën e djeshme. Po. Bazë reglave të shqiptarit ose traditave tona. Po, vetëm të lutem uli pak zërin televizorit sepse ti pret të dëgjosh veten sa mbaron fjalën dhe ka shumë vonesë. Po. Bazë traditave tona, pushteti nuk do të merret me dhunë. Pastaj si lëzim bashkë, si e diroma, sikur do që të vijem pushtet, nuk do të djeki pasurinë e poplit, as do të bëj asnjë shkatrim për qytetet, do të arzoj me diromën, të arzoj e diromën, me direktiva, me program, me gjithat mira që i takon poplit. Edhe të djek një makinë, ose të ku, të hi, me bëjës, edhe këj ministrin, me bojna, me gjanat kota. Pa duhet amgjërë. Duhet çdo gjë duhet më në rregullave. Sepse Brazili, po shkojmë në këtu djeg, domethënë në pushtetin të ta morëm me djegje. Po. Amgjërë, të ta fikë Brazili fëmijë që është 15 vjeç ka çfarë ta fikë. Po të bëjnë shkuën, po të bëjnë shpinën, do të marr pushtetin, do t'i marr lek babit ose t'i marr pushtetin kujto. Amgjë, po pak nuk shkon, nuk i shkon poplit, atine që na prejnë poplit. Po. Amgjë, do pushtetin po, shkon me programin tanë që ke po, me gjithat mira që i sjell poplit ti, të vetë poplit protestet të votën. E qartë. Mirë, të falenderoj që bërë pjesë. Unë e sukses, edhe Pyrësim bashkës, edhe se liberishës, edhe të gjithë, pa ama të ketë pak ma nëshë. E qartë, mirë, faleminderit që bërë pjesë e këtij transmetimi të drejt për drejt. Përshëndetje, mirë se erdhët. Përshëndetje, Andi. Jam Besi, po të falenderoj që bërë pjesë e emisionit. Falemderit edhe juve, jeni të nderuar të respektuar. Po, më thuaj. E pam protestën dhe. Po? Dhe një gjë, do të bëj një pyetje, po përgjigjen e di që se marrë nga ty, bolet më dëgjojnë. Po. Pashë tym, flak, po kjo tymi dhe flaka filloj nga mezi, nga opozita, do më të nga banorë. Tash unë do të bëj një pyetje. Sa efektiv të policisë ishin atje, dhe sa nëna qanin, dhe sa fëmijë qanin, kur ata mbrojshin nga gurët, nuk pam policë me shkop, nuk pam që të qëllonin me armë, vetëm mbrojshin me ato skafanat. Tashti, kjo polici në mbron të tërë qytetarët e Shqipërisë, policia mbron se këtë detyrë ka. Tashti, unë bëj një pyetje, sa nëna qanin morbjerët e dhe sa fëmijë qanin kur prindrit e tyre po qëlloheshin me gurë? E drejt. Tashi, pse të qëllohet policia me gurë morbjerë, pa mirë, sa që kushdo qeverie tjetë, policia është, çdo shtet të botës ka polici. Tashi neve, pse i qëllojnë policën? Pse i godasin? Pa dashur të bëjmë mbrojtësin e palës tjetër, por me që hapëm me pyetje, për shembull dikush mund pyes çfarë kanë qytetarët që thjesht kishin rrugën për të kaluar mbrëm nga parlamenti dhe morën gaz do të sjellës me shumicë, për shembull, dhe kjo është një pyetje që mund qëndroj.
Po, është pyetja tash, edhe unë, edhe ti po të më qellosh mua. Dakor, ti je detyruar të mbrohesh. Edhe unë do mbrohem ose do të qelloj. Po. Tu fillon dhe sherrri. Pra ku filloj? E qartë, kuptoj. Nuk e kuptoj. Se tash, edhe ti, baban, o xhaxhan, o një daja, një dhëndër, djalin. E kuptoj. Nuk do qante nëna jote po të qellojnë në ty me rrogën 300.000 lekë sa merr polici. Këtu nuk jam dakord me këtë. Policia do me thënë çdo lloj proteste, të majtë të djallë, të s'ka rëndësi. Rëndësi ka që pse qellohet policia? Me gazës lotësion, s'patjetër që do mbërë, pa ama në armës u përdor. Edhe s'është përdorur asnjëherë. Do me thënë me këtë shtetë, në të keverri, se kur u përdorur në atëre 4 vjetë u vëram. Nuk po bëj analiza për këto, se s'jam në gjëdje po. Këtë unë më bë përshtypje që fëmijët që shikojnë në televizorin dhe baban e kanë atje, apo xhaxhan, qajnë fëmijët ose nenat. Qelloj e bekur, me ato saçmat, ku di ule, ato që pat juve. Mos i bëjmë ashtu. Nuk jam dakord do vetë. Mirë, do të adekësh kryeministri digje, po me njerëzit, ose do të adekësh e ndërtohet prapë kryeministria. Po njerëzit nuk zëvendësohen më mirë. Gazi lotëllë vërtet u përdor, po u përdor mbasi erdhi kulmi, se ata edhe policia ka një urdhër, mos shkel këtu thot, se janë disa të rëndësisë veçantë, disa objekte të rëndësisë veçantë, dhe policia ka për detyrë ta mbrojë. Ti e qellon me gur, atëherë çfarë do bëj? Atë do të bëj gaz. Detyrohet që të mbrohet. Mirë, të falenderoj zonjë që u bëre pjesë e këtij komunikimi dhe që dhej mendimin tënd. E falenderojmë zonjën, ndërsa do të presim një tjetër telefonat. Mirëmëngjes, përshëndetje. Presim vetëm pak sekonda, shikues të nderuar, derisa të kemi të mundur një tjetër zë që vjen në studio. Përshëndetje, mirë se erdhat. Mirëmëngjes, përshëndetje. Atëherë më thuaj. Për rastin e mbrëmshëm, do flas disa sekonda, po më lejuat. Po. Mbrëm isha pjesëtar dhe unë atje, në protest, edhe do të shkoj derisa kjo qeveri të largohet, po të largohet me faqen më të zezë, me faqen më të errët që ka pas historia kombëtore. Kam diçka për policinë e shtetit. Sondazhin 1, Edirama 2, Marku 3, Balla 4, ka dhe disa tjerë, do të shkojnë para drejtësisë, edhe veliaj, për tendrat, për vjedhjet, për bangat, për prokurorit e vjedhura, për policinë e vjedhur, për bankën e Shqipërisë të vjedhur, për safet gjishin si vjetë, ka 4 milion euro, ka 10 milion euro, ka njëherë në 2 vjetë, të gjitha do t'japi llogari, për varfërinë e shqiptarëve do t'japi llogari, të gjithë këta nëna që flasin në televizor, që e dirama burri mirë, Edi Rama kishte qenë burri mirë, kishte rregullu familjen e vet. Edi Rama tallet me gratë e shqiptarëve. Edi Rama ka grunë e pesë dhe ka marrë grunë e shokut. Policia e shtetit do t'japi llogari për gazin lotësios që ka hedhur atje. Do t'japi llogari të gjithë policët që kanë godit qytetarët. Nuk mund ta provoj lirin askush lirin tonë, lirin e shqiptarëve që në barfërut, që deri të ju, që jeni gazetar. Dini zoti gazetar, në qoftë se do vazhdoj kështu, do ta mbylli televizorin, do ta mbylli gazetarin. Shqiptarët do të largohen dhe këtu do vinë sirianët. Edi Rama me tendrat, me velin dhe me korrupsionin, me ballukun dhe me beqen. Nuk kanë lënë gjë pa vjedhur. Kanë futur i dashë të s'ka duara duke i mbledhur gjithë botën dhe duke smur shqiptarët. Policia e shtetit ta din, ato me gjithë me një vëllezërit tonë, po do mori një përgjigje të papame nga protestuesit që do t'jetë bas përgjigja më fatale. Ne kujtuam se çfarë do bëjë Edi Rama, po jam me vjetë me kaçtit e me dënu, po paguajmë energjinë elektrike të patrosnanës kur ishte kryeministër, që pas kthy në kuti votimi energjinë elektrike. Keni paguar energji elektrike 2 fishin dhe 4 fishin po paguaj. Na jepshin fatura si bileta buzhine me dhe kos partisë punës, edhe nuk i kanë marrë parasysh, kurse Edi Rama na ka dënuar 4 fishin tash. Ta bie Edi Rama, ta bie se do të bëhet pishman që është bërë kryeministri i këtij vendit,
sa ai nuk njeh turp, ai nuk ka nder, ai nuk ka si diçka. Ai do të shpatallot dhe me qëllë se mendon ai se do ta marrë me forcë, do të vinë me fadroma. Do të vinë me fadroma dhe nuk do të pyesim as për policinë e shtetit, as për zonë e Leshit. Mirë, qartë. Falenderoj zotëri që bëre pjesë e këtij komunikimi të drejtë për drejtë. Sigurisht kërkoj një lloj qetësie edhe në momentin që jepni mendimin tuaj, nuk është e nevojshme të ketë agjitim pavarësisht mënyrës dhe gjendjes se si ju e ndjeni dhe se si ju e shikoni realitetin, por edhe me qetësi fjalët thuhen sepse është shumë e rëndësishme, diçka që ne shqiptarët e harrojmë, i kushtojmë më shumë rëndësi forcës së zërit sesa forcës së fjalës. Në realitet, forca nuk qëndron tek zëri i lartë, por tek fjala e menduar, kështu që ta kemi parasysh sa herë që komunikojmë së bashku në transmetime të drejtë për drejta, por edhe në përgjithësi në jetën e përditshme, forca qëndron tek fjala dhe jo tek zëri i lartë. Shkojmë tek telefonata tjetër, mirëmëngjes, përshëndetje. Përshëndetje, mirë se erdhët. Mirëmëngjes Besi. Mirë se erdhë zonjë, falenderoj që bëre pjesë e emisionit. Më thuaj. Uroj për emisionin. Po. Më dëgjoj një çik, ju përgëzoj edhe për ndjekjen e protestës. Ishte shumë reale dhe shumë mua nga droni faktikisht nuk më dukën se ishin shumë njerëz, megjithatë edhe sikur të ishin bukuri fare. Po. Pak do të thuash ti more pjesë apo s'more në protestë. Unë nuk mora. Pse nuk mora? Sepse me këto opozite nuk e gjej veten time. Unë idem në krahun e Monikës, sepse emër është grua, dhe po del atje në emër të grave të Shqipërisë. Unë nuk e gjej të përfaqësuar veten. Unë nuk e kam dëgjuar një Monikën, që gratë e pasoneve do dalin në pension në moshën 65 vjeçare. Monika nuk e njeh këtë lloj grarie, njeh vetëm grarinë e zyrave që ndoshta dhe ju intereson dhe se kam problem fare të dalin në 65 vjeçare. Nuk e njeh. Nuk njeh edhe të gjitha të tjerat, shumë gjëra të tjera që mua më çalojnë. Edhe duhet të më japin aty alternativa, përderisa nuk janë këto alternativa, unë s'kam se marr pjesë në protestë. As për Monikën, as për Lulin. E para. E dyta, ata kanë ndjekur mandatet të protestonin dhe të ishin në kuvent. Se kështu s'ka alternativë, s'ka asnjë lloj zgjidhje, si do ta gjejnë zgjidhjen. Më erdhi shumë mirë që protesta që nga kryeministria ishte shumë mirë dhe kanë tërë të drejtën se protestojnë, dhe pastaj në parlament dëgjova shumë opinione. Jo shkuar në parlament, jo pse odhi, po do edhe policia gasocietës. Do edhe si kudo do edhe. Çfarë të bënte? Kapte dyert e parlamentit të hynin njerëzit. Jo, nuk do të bënte atë. Pjesa tjetër e protestës lap shumë për të dëshiruar. Minus i madh për opozitën. Minus i madh. Nuk them se nuk duhet protestuar, po gjërat duhen zëm me mend në kokë. Ja mos i besojmë Ramës. Rama ka shumë defekte dhe të mos i besojmë. Po kujt i besojmë? Kujt? Jam shumë e zgënjur. Shumë faleminderit që më dëgjuat. Qartë, shumë faleminderit edhe ju që bëni pjesë në këtij emisioni dhe mbi gjitha faleminderit që ndiqni transmetimet e Report Televizioni dhe gjatë ditës. Do të presim telefonatën e fundit për këtë ditë të sotme të këtij emisioni. Mirëmëngjes, përshëndetje. Mirëmëngjes. Mirë se erdhët zotërit, falenderoj që bëri pjesë e këtij emisioni, vetëm të lutem pak shkurt se 2-3 minuta kemi në dispozicion se është telefonata e fundit. Po. Më thuaj. Jam dakord me sondazhet që keni nxjerrë aty. Po kur njerëzit janë pak natshëm, detyrimisht se do të bëjnë diçka. Kurse për sa i përket Edi Ramës, jemi të zgënjur komplet. Unë kam votuar për të, po jam shumë i zgënjur. E pe protestën ndjep, si të duktë organizimi mjëra sjelljes protestuesve? Organizimi mirë, përdorimi i gazit të sjelljes. Aty te parlamenti pak e nxituar, kurse tjetra shumë mirë. E nxituar në kuptimin e veprimeve apo të mbylljes së shpejtë të protestës? Se u fol qendrimin. Unë mbyll pak shpejt. Unë mbyll pak shpejt. Protesta do të vazhdonte edhe pak. Kurse ishin edhe kohë atmosferike, kushtet nuk ishin përshtatshme, po megjithatë edhe orari se rrethën njerëz nga rrethet vendin kishin një pjesëmarrje shumë masive. Ti e justifikon për shembull ngjarjen, nëse mund ta quajmë një sulm ndaj policëve, të cilët në fundit aty janë për një rrogë që shumë nga protestuesit mund ta kenë rrogën edhe më të madhe se vetë polici që mbron godinat. Jo, ato janë krejt detyrës, shkretit, po tani u ka ra për hisa ajo punë për të bënë aty. E kuptoj, shumë e qartë. Mirë, të falenderoj që bëre pjesë e këtij emisioni. Nuk e di nëse kemi kohë për të pritur edhe telefonatën tjetër 1 ose 2 minuta.
Telefonata e fundit fare. Mirëmëngjes, përshëndetje. Mirëmëngjes. Mirë se erdhe zotrit, falenderoj. 1 ose 2 minuta kohë në dispozicion thjesht për ta dhënë mundësinë se Po, 2 minuta inshallah i ke. Më thuaj, po. Pra, për sa i përket protestës, protesta ishte madhështore me vërtet. Po. Është në halli, se dhe nga shefi. Është në halli. Dihet e punë. Për sa i përket me policinë, kanë bërë thirrje, ato drejtues aty kanë bërë thirrje policia mos treket. Edhe është vërtetë, si kemi gjullë ju. Po. Sepse ato nuk kanë faje, ato janë në punë, janë detyrën e tyre. Ndërsa për sa i përket qeveria do të bëjë ndërheqjen në sekonda sepse ajo po e zvarrit të gjenje. Dhe ajo po çon Shqipërinë në kolaps. Po të them unë sepse dita e punë se qeveria ka jo shteti janë gjithë. Qeveria, për mendimin tim, ajo ka ra. Qyri kur jashtë thy siguria, të është 2 herë që po i hynë në aeroport. Vjedhin lek, bëjnë lek, po i qojnë taksat popullit, po e varëfrojnë popullin, unë nuk e di e burë dhe ti plat skandal për skandali dhe thot prap njërë marshallare. Unë nuk jap dumë tjerë. Mos ma me vrejt lutë, mos ma me vrejt. Nuk jap në gjithë menë, nuk jap dumë. Ky për mendimin tim nuk është në rregull, nuk është normal. Me përmendimin tim nuk është normal aty. Se ti jesh udhëheqësi i shtetit shqiptar edhe i popullit shqiptar, të ti jesh përgjegjës për të gjitha gjërat që ndodhin këtu, sa ai është kryeminist i gjithë, jo, sa ai po i bën disa i bëjnë programë, disa i çet kështu. Jo, ai është kryeminist i gjithë. Aty është popull, nuk është parti. Është popull zotëri. Që janë votues të shtetit shqiptar, edhe janë kontribues këtu. Nuk e di, nuk jap dumë. Dhe janë disa parafolë që flasë. Se thot e kam 2021-shin. Po pse 2021-shin në një kohë që ti s'punon mirë, ndoshta për 6 muaj të heq. Mund të jap votën të heq. Shumë e qartë. Është e drejta e popullit të zgjellë dhe të largojë qeverinë. Nuk është taksative kjo. Se jemi në limitet kohore. Unë të falenderoj shumë që bëre pjesë e këtij komunikimi të drejtë për drejtë si telefonata e fundit për ditën e sotme. Shikues të nderuar, jemi në limitet e këtij transmetimi të drejtë për drejtë. Unë ju falenderoj që na ndoqët. Menjëherë pas pak keni mundësi që të ndiqni edhe një herë titujt kryesor të gazetave për ju që humbët në orën 7, ndërsa fleshi informativ është në orën 10, ku do të takohemi së bashku për të njohur me zhvillimet kryesore. Deri atëherë, mirupafshim.